Betohem, se kur dorës ka me mprek, ashtu si Zotim ka kriju e ashtu dhe jeta ka me majt. Betohem, na virgjinin të me të priachme. Ti që faj kuj? Tu kësha exactamente? Mark. Tu më zio. Ashtë në lume një botë punë të burrave. Se në lume me prejkë pushkën. Qoj! A e shëfat burin atje. Ka kanë gru. Una volta mi hanno detto che siamo più liberi di quanto pensiamo. E liberi di che? Liberi di non essere per forza qualcosa. C'è caldo sul chiodit per me. Der in fond arriti ch'io di c'è un caso su culpa me ver non sta deste che culpa me te me pio.